Nëse se mund të do ndoshta vetëm me emërin e Sali Berishës? Shiko, Sali Berisha është një fenomen në politikën shqiptare që edhe në gjumë, edhe në dytë natës, i ka 30%. Mm -hmm. Pra berishizmi, berishizmi pranohët politikën shqiptare, por nuk shkon, berishizmi nuk shkon duke në gjithë, shkon duke zbritur. Për shumë arsye, për, për një mjë një arsye, Dhe në këtë kontekst, askush nuk mund të shaj berishën si, si leadership politik shumë i fuqishëm. Kisha përta share, kisha se kanë mënduar që jo, banorët e kamzës pos, do votonin vetëm po, edhe, me qënë se kërë është i berishës. Edhe në 2005-en, edhe në 2005-en, po të mba mend, pas rikëthimit nga në thështata, Berisha fitojnë në një form tjetër duke bashkuar të djathën, duke bashkuar opozitat. Në këtë rast nuk u bashkua opozita u përjashtuar opozita, u konsumuar kokot për një pies, po themi gjysme, po për, për një pies të, të part partiz demokratike, është folur, është së është shardë është së të shardë dhe nuk nuk është luftuar. është luftuar të kesh një parti që ka 0.01% dhe nuk është luftuar të mërsh pjesën e partijës tënde, që ka 7%, po themi që ka 10%, që pa, ka 5%. Po, është të dhe imajë, pa, që është e imazhe, që i përceptimi <coughs> në sashë, pra, për te i votë. Du të ishte konsumuar më shumë kohë për të pajtuar partia, për të pajtuar partia dhe mërëtiki, dhe për të futur në front në zjedhje, se për të futur të përqarë. Sot, jo analistët, por njërëzit që janë marrë me votën, rezulton që 17 bashki i ke humë vetëm se i futur i përqarë. 17. Plus 7, ja Po edhe më shumë nga më shtimin sështë dhe, dhe qështje perceptimi, po, mesajit që u qonë... Unë po që diskutoj për shifrat. Shizve. Unë po diskutoj shtatë me bashki janë humër për shifrat. Për shifrat. Pa përja shtuar që po ishin bashkë, do kishtë një frym tjetër, pas gafa më e madhe, për të cilën nuk du të kaloj në, në krahinalizma, listat e kshilave. Njërë kandidatët që kryu në përqarën primare, një piesë nuk përfajsojnë asë az,